Mirëmbrëma, vëllezër, motra, Zoti ju bekoft. Dhe ditën e sotme, pasi të përshëndesim motrat dhe vëllezërit tanë dhe të gjithë personat që do të na shohin në video, që do t'i përshëndesim me shumë dashuri me një duartrokitje, do të fillojmë studimin ton biblik. Një përshëndetje për të gjithë ju dhe do të hapim Biblën sepse sot ju do të keni mundësinë të bëni pyetjet tuaja. Në librin e 2 të Timoteut, në kapitullin 4, do të lexojmë nga vargu 1 deri në 8 dhe më pas do të lexojmë te libri i Titit në kapitullin 2, vargjet 1 deri në 15. Janë rekomandime, sugjerime që apostulli Paul ja bënte Timoteut dhe Titit. Timoteu a ishte ungjëlltar, Titi po ashtu, përveç se ishin apostujt të Zotit, ishin profet, predikues, ishin mësues, apostulli Paul po i përgatiste dhe po u mësonte atyre që të vazhdonin këtë punë kaq interesante, kaq të bukur, që është predikimi i ungjillit i fjalës së Zotit. Dhe këtu në kapitullin 4, Pali i thoshte Timoteut, i thot, unë po të përbej ose të rekomandoj, pra përpara Perëndisë dhe Zotit Jezu Krisht, që ka për të gjykuar të gjallë e të vdekur në dukjen e tij dhe në mbretërinë e tij, prediko fjalën. Ngul këmbë, do me thënë që ai të jetë shumë këmbgulës në doktrinë, në ungjillëzim, thot, me kohë e pa kohë. Duke i thënë pra në çdo moment, në çdo mundësi, jo vetëm në kishë, jo vetëm në mbledhjet e kishës, por ndoshta në rrugë, në shtëpi, në fushë, në çdo vend ku Perëndia t'ju jap ju mundësinë, ti flisni një personi, ti flisni për Perëndin, bëjeni. Ti mësoni doktrinën e ungjillit, bëjeni. Këtë i thoshte apostulli Paul Timoteut, i thot prediko, ngul këmbë, me kohë e pa kohë, bind dhe qorto. Të bindësh është të japësh një shpjegim të thellë të ungjillit që personi ta kuptoj fjalën e Zotit. Qorto, thot po ashtu, i thot po ashtu qorto, këshillo, mëso. Nëse personi po bën diçka gabim, ju mësojeni dhe korrigjojeni që personi të jetoj mirë përpara Perëndisë dhe të mos jetë duke bërë gabime. Thot, këshillo me çdo zemërgjerësi e mësim. Të këshillosh është po ashtu të predikosh, të mësosh, të flasësh për Perëndin. Mirë, vargu numër 3, nëse dëshironi të lexoni, mund të lexoni vargun numër 3. Sa të drejt kishte apostulli Paul apo jo? Në atë kohë apostulli Paul thoshte do të vi koha kur njerëzit nuk do ta durojnë, nuk do ta tolerojnë apo ta pranojnë doktrinën e shëndosh të ungjillit. Thot se do të gudulisin veshët, do të kenë kureshtje për të dëgjuar, atje predikojnë këtë, atje bëjnë këtë, atje kanë një orkestër. Në atë vend ka filma, kinema, paraqesin shfaqje teatrore, ka shumë programe, në vendin tjetër bëjnë tërheqje shpirtërore, në vendin tjetër atje vetëm këndojnë, të tjerët bëjnë këtë gjë apo atë gjë. Pra thot se gjithë se cilit i hynte një kureshtje, gjithë se cilit që të shkonte nga një vend në tjetrin për të parë çfarë bënin, por që kur në zemrën e tij personi nuk pati interesin për të mësuar doktrinën e Zotit, për ta kuptuar mirë, për të pasur Perëndin, por thjesht kishin kureshtje për gjërat e bukura që u ofronin në çdo vend. Dhe kurioziteti
Ata nga kureshtja që kishin shkonin nga një vend në tjetrin, por kur nuk patën bindje. Dhe kjo është ajo që ai thot, do të vi koha kur nuk do të kenë doktrinën e shëndosh, nuk do ta pranojnë, nuk do ta kenë, do të mbledhin grumbull mësues për të gudolisur veshët sipas endjeve të veta, nga dëshirat e trupit të tyre, mishit të tyre, nga të jetuarit në materializëm, nga të jetuarit në lakmi, nga dëshira për të zënë vendet e para, për të qenë i pari, ai që urdhëron, autoriteti, të kesh autoritetin, komandën. Këto janë dëshirat e mishit, krenaria, mendjemadhësia, kotësia, duke dëshiruar që personin ta vënë në vend të parë dhe t'i vendosin emra të rëndësishëm, tituj, dhe që njerëzit të tjerët të bëhen si sklevrit e tij. Kjo është ajo që ata kërkonin, thot se ishin mësues sipas dëshirave të mishit të tyre, mendjemadhësisë, arrogancës së tyre, krenarisë, mendjemadhësisë. Por asgjë në asnjë moment duke mos pasur me të vërtet gjërat e Perëndisë në zemrën e tyre, apo të paktën dëshirën për t'i pëlqyer Perëndisë. Dhe për këtë arsye thot se sipas endjeve të veta, pati shumë mësues, filloi në atë kohë, në fillimet e kishës së Zotit filluan mësuesit e rrem po ashtu. Shumë filozof, duke mësuar, duke shtrembëruar ungjillin e vërtet të Zotit. Pali po e shihte të gjitha të fenomen dhe i thoshte Timoteut që të kishte shumë kujdes, që ai të kujdesej, që të predikonte në çdo moment dhe të mësonte njerëzit që askush të mos binte në kurthin e djallit. Dhe thot në vargun 4 se të gjithë këta mësues të rrem, sipas dëshirave të mishit të tyre dhe mënyrës së tyre të menduarit, për shkak të lakmisë, për shkak të materializmit, thot se ata do të largonin njerëzit nga rruga e vërtet, veshët e njerëzve që me të vërtet kishin nevojë për Perëndin dhe donin të dëgjonin fjalën e Perëndisë, por thot se ata do të largonin njerëzit nga rruga e vërtet dhe se do t'i kthenin dhe do t'u mësonin njerëzve të besonin në përralla, në thënie, në fjalë të urta, në të gjitha ato tradita që njerëzit i shpiknin dhe që ata po ashtu po i shpiknin, po shpiknin në rrugën e lehtë, të një jete të lehtë, duke jetuar në të njëjtin mëkat dhe duke thënë se besoni në Perëndi ose se besoni në Krishtin Jezus, në Ungjill. Atëherë thot se do t'i kthejnë drejt përrallave. Në vargu numër 5 mund të lexoni. Pra i thot, ji i kthjellët në çdo gjë, i moderuar, i urt, i matur, diskret, mësoju të vërtetën, mësoju ungjillin. Thot, hiq keq, sepse ai gjithashtu do të përndiqej, do të kritikohej, do të kërcënohej nga predikimi të vërtetës së Perëndisë. Por ai thot, kryeje punën e ungjilltarit. Cila ishte puna e ungjilltarit? Tani më e dim se kush është ungjilltar. Në vargun 2 thot, prediko fjalën, ngul këmbë me kohë e pa kohë. Bind, qorto, këshillo, korrigjo, prediko, mëso, me zemërgjerësi, me mësim. Kjo quhet puna e kujt? E ungjilltarit. Të flasësh për Perëndin, të mësosh, është si një mësues, sepse këtu shohim një mësues duke mësuar. Në çdo moment që Perëndia t'i jepte mundësinë dhe që njerëzit ta kërkonin atë, që t'u predikonte, t'u mësonte, më flisni për Perëndin, më flisni për atë që ju po predikoni, për atë ungjill, më flisni për Jezu Krishtin.
Filloni ju ta hapni gojën tuaj dhe të mësoni. Kjo është puna e kujt? E ungjilltarit. Ju jeni duke ungjillzuar, duke predikuar, duke mësuar, duke korrigjuar. Dhe nëse i thot që të korrigjoj, që të këshilloj, është sepse ai kishte dhunti frymërore, është sepse ai gjithashtu ishte profet, ishte apostull dhe kishte ato aftësia të mbështetje po ashtu nga Perëndia për t'i mësuar personit mënyrën e mirë të jetuarit dhe për ta korrigjuar në hapat e tij të këqinj. Këtë gjithashtu e bënte ungjilltari. Do me thënë, ky ungjilltar i kishte të gjitha dhuntit frymërore, ishte një person që ishte i plotësuar në ungjillin e Zotit, nuk i mungonte asgjë, kishte gjithçka, sepse ka vargje të tjera kur apostulli Pali thot Timoteut, për profetsin i thot, punoj dhuntit e tua, ato dhunti që ti i more me anë të vendosjes së duarve, ti i more me anë të profecis. Puno, dhe gjithmonë i thot, mëso, ungjillzo, fol, bëju një tërheqje vëmendje njerëzve që të korrigjohen nga mëkati i tyre. Kështu që tani e dini se kush është ungjilltari apo jo. Kështu që kur ju të lexoni te Efesianët 4:11 që thot se Zoti në kish vendosi ndër të tjera apostuj, profet dhe çfarë tjetër ungjilltar. Tani më ju e dini se çfarë është apo jo. Ju do të thoshit sa do të më pëlqente të isha ungjilltar apo jo, sepse ka shumë persona, ka shumë vëllezër dhe motra që u pëlqen shumë të ungjillzojnë, të flasin për Perëndin. Të tjerëve jo, disa persona kanë si ndrojtje dhe nuk flasin për Perëndin, por ka të tjerë që po. Pra gjithë secilit Perëndia i jep punën e tij, dhuntin e tij, hirin e tij që të shërbejë Zotit. Atëherë tani më e dim se cila ishte puna e Timoteut. Thot, kryej punën e ungjilltarit dhe përmbush çfarë? Shërbesën tënde ose detyrën që Perëndia të dha. Merru me atë detyrë të cilën Perëndia të dha ty. Cila ishte detyra? Ajo e të qenurit çfarë? Ungjilltar. Ajo e të qenurit ungjilltar. Por gjithashtu shohim se Timoteu tani më e kishte doktrinën, ai tani më ishte si mësues po ashtu, sepse kur apostulli thotë që duhet të bind, të ngul këmbë, të qortoj, të këshillosh, është po ashtu të japësh një fjalim rreth doktrinës së Zotit, është sepse ai përveç se fliste për ungjillin ishte po ashtu mësues. Kjo pra, kështu që ne në këtë mënyrë kur lexojmë, duhet të thellohemi dhe të analizojmë që të mund të kuptojmë dhe kjo na jep kaq shumë dëshirë për të marrë të njëjtën gjë apo jo. E vërtet që na jep atë dëshirë për të thënë e doja dhe unë do doja që Perëndia të më përdorte në këtë mënyrë, unë do doja që Perëndia të më jepte ato dhunti, unë do doja të punoja kështu. Përse? Sepse ne e analizojmë Biblën në thellësi dhe kjo e ndërton jetën tonë shpirtërore, na rrit besimin, na rrit besimin te Perëndia dhe dëshirën për të pasur dhuntit frymërore, për të pasur ato funksione, për të pasur ato punë që quhet shërbes apo ato funksione për të punuar. Kështu që mirë, vazhdojmë me vargun 6, mund ta lexoni. Pali po i thot Timoteut, thot, sa për mua, po s'përkatem si ofert pijeje. Perëndia ja kishte zbuluar se ai do të vdiste. Dhe sigurisht që Pali po ja linte punën, kujt? Timoteut. Unë tani do të vdes, tani vazhdo ti me punën. Atë që unë kam bërë në jetë, atë që bëra, bëje ti përgatitu dhe bëje sepse unë së shpejti do të flijohem. Kjo ishte ajo që i tha Pali. Prandaj Timoteu ishte predikues, ishte mësues, ungjilltar, apostull, profet. Ai do të zvendçonte apostullin Pal për të vazhduar në veprën ungjillzuese. Dhe thot, sa për mua po s'përkatem si ofert pijeje dhe koha e nisjes time arriti. Luftën e mirë e luftova, e përfundova vrapimin, e ruajta besimin. Personalisht, Pali po thoshte se ai si person e kishte
luftuar luftën tani më. E kishte fituar dhe e kishte përfunduar vrapimin që Perëndia i kishte caktuar atij. Kishte arritur qëllimin, ai ndjente se kishte arritur qëllimin dhe se kishte ruajtur besimin, do me thënë kishte përmbushur ungjillin e Krishtit Jezus, sepse ai besimi referohej ungjillit të Krishtit. Thot, tani e përmbusha, bëra gjithçka, punova, tani këtu erdhi koha e nisjes time. Këtë thoshte apostulli Paul. Edhe pse ne do të thoshim se kur nuk do ta përfundojmë punën sepse vinë shumë njerëz, brezat vinë. Dhe brezat që vinë ka nevojë gjithashtu që t'u flitet për Perëndin. Atëherë si do të themi që puna jon përfundon aty? Po, në nivel personal përfundon, por vepra e Zotit çfarë? Vazhdon përpara. Ai si person thot se tani më e kishte përfunduar ciklin e tij, detyrën e tij, punën që Perëndia ja kishte caktuar, dhe tani ja linte trashëgimin, i la testamentin dhe trashëgimin kujt? Timoteut, që ai të vazhdonte me punën. 8. Pas kësaj më pret kurora e drejtësisë, që Perëndia gjykatësi i drejtë do të ma jap atë ditë. Dhe jo vetëm mua, por edhe të gjithë atyre që presin me dashuri të shfaqurit e tij. Dhe ajo ditë ende nuk ka ardhur. Ende nuk ka ardhur dita në të cilën Zoti t'ja jap kurorën e drejtësisë apostullit Paul, sepse ende nuk ka ardhur fundi. Ende është këtu ungjilli në tokë, Zoti nuk ka ardhur mbi re për të marrë kishën e tij, prandaj Pali ende po pret kurorën e tij. Por ai është atje duke u gëzuar me Perëndin, që kjo është edhe më e rëndësishmja. Tani Pali i thot Titit në kapitullin 2, i thot mëso, por ti fol, i thot Titit, ato që i kanë hije doktrinës së shëndosh. Lexoni vargu numër 2. Mirë, në atë kohë, pleqt, po ishin pleq në mosh, sepse ata ishin kthyer nga judaizmi dhe tani ishin besimtar, ishin të krishterë. Dhe ishin persona që i kishin lexuar shkrimet që nga fëmiria e tyre, prandaj ata kishin shumë përvojë dhe kishin njohuri, të paktën për ligjin e Mojsiut. Por më pas kur erdhi ungjilli i Zotit Jezu Krisht, atëherë ata duhet të përgatiten po ashtu me ungjillin dhe për këtë arsye u jepnin shumë rëndësi pleqve, sepse në ligjin e Mojsiut ju dha rëndësi pleqve sepse Perëndia që nga fillimi i mësoi Mojsiut që të zgjidhte 70 pleq që ta ndihmonin për të qeverisur popullin, dhe ata pleq, ata ishin gjykatës dhe ishin ata që jepnin ligjet, disiplinimin, dëshkimin, ata pleq gjykonin, ishin gjykatës atje në popullin e Izraelit. Në ungjillin e Zotit Jezu Krisht, gjithashtu apostujt, duke respektuar pjesën e pleqve, ata nuk deshën të ndryshonin shumë gjëra që bënte populli praktikuesit e ligjit të Mojsiut. Me që ishin pleqt, atëherë ata thanë le të vazhdojnë, le të jenë pleqt, por gjithashtu duhet i kushtohet shumë vëmendje rinis, sepse rinia gjithashtu do të jetë e ardhmja, profetët e ardhshëm, apostujt, ungjilltarët. Për këtë arsye apostulli Paul po ashtu, pasi u dha rëndësi pleqve që vinin nga ligji i Mojsiut, ai i jep gjithashtu rinis vendin e saj, u thot që ata të përgatiten. Thuhet se Timoteu dhe Titi ishin të rinj në mosh, dhe ai i përgatiste dhe i mësonte që ata të ishin mësues dhe apostuj. Por gjithashtu në kish, pleqt, me pjekurinë e tyre, me përvojën e tyre, ata i ndihmonin njerëzit në kish. Sot ne ndoshta nuk i kemi pleqt në kish, ndoshta sot pleqt janë më mirë ata që njohin më shumë nga gjërat e Perëndis, ata që kanë më shumë pjekuri,
ata që kërkojnë Perëndin, që kanë dhunti frymërore, ata që japin dëshmi të mirë, ata që lexojnë shumë Biblën dhe që mësojnë doktrinën, atyre u themi pleq. Njerëzve që janë të pjekur, që din doktrinën. Kështu që nuk u themi më pleq njerëzve në bazë të moshës, sepse sot vijnë njerëz, për herë të parë mund të vijë një person 70 vjeç, 80 vjeç, vjen dhe sapo njihet me fjalën e Perëndis. Atëherë nuk mund t'i themi që ai është plaku i kishës, sepse plaku i kishës është ai që është i ditur, ai që ka njohuri, ai që përgatitet dhe po ashtu përgatit njerëzit e tjerë në doktrinë, për këshillim, për orientim, me dhuntit frymërore. Kjo është, vëllezër dhe motra, pra pleqët e sotëm nuk janë si ata të lashtësisë. Mirë, megjithatë këtu apostulli i thoshte Titit që në kish, duke qenë se pleqët vinin nga ligji i Mojsiut, atëherë u thoshte që ata të ishin të përkor, të përmbajtur, sepse ata predikonin po ashtu dhe thuhet se kishte edhe gra, sepse tani më Perëndia kishte lejuar t'u jepej punë grave. Në ligjin e Mojsiut, gruaja ishte e diskriminuar, le të themi se nuk duhej të merrte pjesë në tempull, Perëndia të gjithë përgjegjësinë u ala mbi burrat. Burrat ishin ata që agjëronin, ata që luteshin, ata të cilët Perëndia i ndëshkonte dhe gratë jo, por në Ungjillin e Zotit Jezu Krisht, Zoti thot se u dha liri dhe tha se ishte për të gjithë, Ungjilli ishte për burrat dhe për gratë, fryma e shenjtë ishte për burrat dhe për gratë, dhuntit frymërore, shfaqja e Perëndis, burrat dhe gratë do t'i shërbenin Perëndis. Ky ishte ndryshimi që bëri Zoti Jezus në Ungjillin e tij, ndryshe nga ligji i Mojsiut. Dhe për këtë arsye, Zoti këtu, kur në vargu numër 3 i thot Titit, i thot për plakat po ashtu janë gra të pjekura, me doktrinë, me dëshmi të mirë, që tani më i kishin rritur fëmijët e tyre, i kishin fëmijët e tyre të rritur, dhe atëherë tani i përkushtoheshin Perëndis, i përkushtoheshin të kërkuarit e Perëndis dhe gjithçka që kishte të bënte me jetën shpirtërore për të ndihmuar rinin ose gratë e reja në atë kohë, që të vazhdonin të ecnin përpara në jetën e tyre shpirtërore, në jetën e tyre të krishterë. Dhe gjithashtu u jep një orientim, një këshill plakave, u thot të kenë sjellje ashtu si u ka hije shenjtoreve, jo çfarë? Lexoni. Pra, ajo dobësi që ka ekzistuar te gruaja, thot që të mos jenë shpifse dhe as robinja ndaj verës. Në atë kohë, pija e zakonshme, besoj se edhe sot po ashtu, ishte vera, por jo që njerëzit të deheshin, por një pije për t'u freskuar, si sot kur njerëzit përdorin një pije freskuese, një limonsod, një pije të gazuar, limonsod ose pije freskuese që përdoret, atëherë ajo ishte pija e zakonshme në atë kohë, sepse mbillet shumë rrushi dhe njerëzit han dhe pinë nga ajo që toka u jep, që u ofron. Atëherë vera ishte një pije e zakonshme për të shuar etjen, për të shoqëruar ushqimet, dhe shihet se në atë kohë abuzonin dhe pinin aq shumë sa që deheshin. Dhe për këtë arsye u thot që të mos ishin robinjat ndaj verës. Pini verë, por mos u dehni. Mund të pini një gotë verë, por nuk duhet të deheni, sepse nëse ju deheni, çmendeni. Ju nuk dini humbisni të arsyetuarin, si mund të thuhet, vetdijen ose të arsyetuarin, logjikën, dhe ju filloni të flisni atë që nuk duhet, të fyeni, të ziheni me njerëzit, të goditeni me grushta me njerëzit, dhe aty shumë herë ka madje edhe të vdekur, sepse janë grindjet dhe përleshjet për shkak të dehjes, sepse personi nuk është i vetdijshëm, nuk mund ta kontrollojë veten. Prandaj Zoti e ndalonte dehjen. Zoti nuk ndaloi që të pinin verë, por që të mos deheshin. Zoti kur nuk ndaloi që njerëzit të mund të pinin ndonjë pije, por që të mos deheshin, që të ishin të moderuar dhe me mas dhe të kthjellët. Kjo ishte ajo që duhej shmangur. Që të mos jesh një person me vese, sepse kjo prodhon po ashtu vese. Ndonjëherë pijet alkolike prodhojnë vese.
Atëherë njerëzit kanë vesin e të pirit nga vesi, e gjithë kjo nuk i pëlqen Perëndis, përse? Sepse i bën keq trupit tuaj dhe nuk i pëlqen Perëndis, sepse personi në vend të jetë duke menduar për Zotin, është duke menduar për marrëzit dhe halucinacionet që sheh për shkak të dehjes së tij. Për këtë arsye gjithmonë rekomandimi, maturi dhe të mos e teprojmë, egzagjerojmë. Atëherë u thoshte që të mos ishin robinja ndaj verës, por mësuese të së mirës, vargu 4. Në atë kohë kishte shumë respekt për martesën. Martesa vlerësohej, sepse vinin nga ligji i Mojsiut, ku duhej të vlerësohej martesa, ku nuk duhej të ekzistonte divorci dhe as ndarjet, ku nuk ekzistonin as shkelja e kurorës dhe as kurvëria, sepse gratë ishin atje të mbyllura dhe nuk kishin mundësi të takoheshin me burra, kështu që nuk kishte tundime. Kultura. Në kulturën e kohës së ligjit të Mojsiut, gruaja takohej vetëm me burrin e saj, me vëllain, ose me bashkëshortin e saj, me burrin e saj. Ky ishte kontakti që kishte me burrat. Sigurisht që nuk shihej fenomeni i shkeljes së kurorës martesore, por ndoshta kishte fenomene të tjera që ishte mungesa e respektit e përmbushjes së detyrave. Për këtë arsye apostulli gjithmonë u thoshte grave që gruaja duhet i përmbushte detyrat ndaj burrit të saj dhe që ta respektonte burrin. Dhe për këtë arsye u thot që t'i mësojnë të reja të duan burrat e tyre dhe t'i respektojnë. Mirë, kjo ishte kultura në atë kohë. Me që erdhi liria, tundimet vinë për shkak të asaj që shohin syt. Kur erdhi liria, ku burrat dhe gratë ishin të gjithë në mbledhjet e kishës. Aty vjen djalli dhe vendos mbrapshtin tundimin, fillojnë shkeljet e kurorës martesore, kurvërit, dhe sot që shohim divorcet, që tani kjo është e zakonshme. Për shkak se djalli vendos ato tundime dhe ato kurthe të qenjet, për shkak të kontaktit, për shkak të afërsisë. Prodhohen ato fenomene. Atëherë nisin tradhtit në çift, nis kurvëria te rinia, dhe është një fenomen që nuk mund ta shmangim sepse bota është e mbushur me këto gjëra. Prandaj lufta jon kur ne e njohim Perëndin, lufta jon për t'i pëlqyer Perëndis dhe sa e vështirë është t'i pëlqesh Perëndis në këto aspekte, por duhet ta bëjmë. Duhet të provojmë dhe duhet të arrijmë t'i pëlqejmë Perëndis në këtë aspekt. Sot ne shohim rinin, djemt, vajzat që janë në lidhje dashurie dhe kjo ka dal nga duart e prindërve e të rriturve, u ka dal nga duart sepse kjo është shthurja. Dhe ne jemi këtu duke u përpjekur t'i pëlqejmë Perëndis dhe të mësojmë nga Perëndia dhe që ai të na ndihmoj, të ndihmoj prindrit, fëmijët, familjet, fëmijët, rinin. Kjo është lufta vëllezër dhe motra, kjo është lufta ku ju që tani më keni kohë në kish, duhet të ktheheni në ata pleq, në ato plaka, në ata mësues e mësuese, për të mësuar dhe për të lutur për njerëzit dhe për të vënë duart që Perëndia të ketë mëshirë dhe t'i çlirojë ata persona, sepse personi është i lidhur shpirtërisht nga të gjitha këto gjëra, nga veset, dehjet, shthurjet mes burrave dhe grave, të gjitha këto. Të gjitha këto po i jetojmë sot ne, në atë kohë nuk ishin kaq të theksuara, megjithatë apostulli po i trajtonte ato temë. Dhe në vargu numër 5 vazhdon të mësoj apostulli sjelljen e plakave në kish. Lexoni numrin 5.
nuk e dim çfarë lloj parregullësish kishte në atë kohë kur erdhi Ungjilli i Zotit. Kur ishte ligji i Mojsiut, nuk ishin këto fenomene. Të gjitha ishin në shtëpi, duke kujdesur për fëmijët, duke rritur fëmijët e tyre dhe duke përmbushur detyren. Por kur erdhi Ungjilli i Zotit, si të ishin vallë ankesat dhe gjithçka që mbërriti te apostulli për të gjitha parregullësitë që filluan në kish. Shumë parregullësi. Me siguri që apostulli të thotë të gjitha këto është sepse filluan parregullësitë, erdhi abuzimi. Abuzimi për shkak se ishin të gjitha ty si, të përzier, apo jo, burra dhe gra, tani jemi të barabartë sepse Perëndia na bëri të barabartë dhe jemi të barabartë, ti kërkon Perëndin edhe unë, ty Perëndia të dha dhunti edhe mua. Atëherë me barazin erdhi edhe djalli të mbillte çfarë? Të prishte mendsinë, mentalitetin e njerëzve dhe të prishte po ashtu zakonet dhe gjithçka të kthehej në shturje. Askush nuk tregonte respekt, fillon mungesa e respektit. Historia tregon se në të kaluarën kur filluan kishat pas shekullit të 17, kur në kish njerëzit nisën të lexonin Biblën dhe filloi kisha protestante, mes shekullit të 16 dhe të 17 që filloi kjo, dhe historia tregon që kur bënin shërbesat, kultet në kish, në tempull, i ndanin gratë veç dhe burrat veç. Pra gratë uleshin në një pjesë të kishës, vetëm gratë dhe burrat po ashtu që të mos kishin kontakt. Këtë tregojnë ata sepse ata përpiqeshin të zgjidhnin problemin e shkeljes së kurorës martesore dhe të kurvërisë, sepse gjithçka aty përfundon. Por kanë kaluar vitet dhe kjo, le të themi, sikur humbi kjo gjë. Humbi pjesa e të ndenjurit veçmas njerëzit ton, por jo, si është e mundur që i ndajnë. Jo, unë vi me gruan time, ose me burrin tim, me bashkëshortin tim, ose me bashkëshorten time, unë dua të ulem bashk me të. Atëherë njerëzit filluan përsëri bashk, derisa e gjithë kjo humbi. Por çfarë vazhdon sot në mbledhjet e kishës? Le të mos flasim për botën, të flasim për kishën. Për ata që thonë se ndjekin Perëndin, ndjekin Ungjillin e Zotit, ndjekin fjalën e Perëndis. Çfarë vazhdon? Vazhdon pra ai fenomeni tradhtisë atyre që dashurohen, që lodhen me partnerin e tyre, dhe atëherë ajo do një tjetër, ai do një tjetër, dhe në kish shihet ky fenomen që unë tani nuk e dua këtë, por ajo që është atje mbrapa më pëlqen, ose ai që është atje mbrapa më pëlqen. Dhe kjo është ajo që ndodh, atëherë njerëzit jetojnë aty duke menduar dhe duke u shpërqendruar në të gjitha këto gjëra dhe harrojnë të kërkojnë gjërat shpirtërore, doktrinën, dhuntit frymërore dhe të kërkojnë fjalën e vërtetë të Perëndisë dhe t'i pëlqejnë Perëndisë. Harrohet kjo pjesë. Dhe kjo është ajo për të cilën ne sot jemi këtu duke luftuar dhe duke u përpjekur të luftojmë të gjitha ato zakone të këqija dhe të gjitha këto fenomene që djalli ka mbjell në mentalitetin e njerëzve, gjitha të mbrapshti që djalli ka mbjell. Dhe prandaj ne sot po luftojmë që të kemi në mentalitetin ton dhe në konceptet tona që duhet t'i pëlqejmë Perëndisë dhe që duhet të shikojmë jo me sy material të mishit, por të shikojmë me sy shpirtëror. Dhe dikush më thoshte çfarë do të thotë të shikosh me sy shpirtëror. Që nëse unë ju shoh juve, ju jeni një mashkull, një burr, dhe kur unë ju shoh, nuk ju shoh si burr dhe as nuk ju admiroj, as nuk po them, sa flok të bukur, shiko syt, shiko hundën, shiko trupin, shiko kravatën. Unë nuk po shikoj këto. Unë po shoh aty një burr që po kërkon Perëndin. Një burr që me siguri Perëndia e thirrri dhe e solli për t'i dhënë dhunti, që do t'i jap doktrinë, që do ta bëjë atë një predikues të madh, një mësues, një apostull, dhe që po i shërben Perëndisë. Kështu po ju shikoj. Kjo quhet të shikosh me sy shpirtëror.
të mos shohësh pjesën fizike, materien, pjesën fizike, madje as të shohësh të metat, asgjë nga këto gjëra, por të shohësh pjesën shpirtërore. Kjo grua është këtu, Perëndia e solli, ka besim, beson te Perëndia, e do Perëndin, ka dhuntin e profecisë. Sa gjë e bukur është kjo, kështu po e shikoj, me dhuntit e saj, me atë që Perëndia i dha, që po punon, po i shërben Perëndis, kështu. Ky është shikimi im ndaj këtij personi. Por unë nuk po shikoj si është fiziku i saj, që nëse është e bukur, e shëmtuar me sy blu të zi, të bardh, flok bjond apo çfarë do qoftë, asgjë nga këto, sepse kjo është të jesh ose të shikosh me syt e mishit. Duhet të shikojmë me sy shpirtëror dhe kështu kurrë nuk do ta kemi problemin e tundimit. Kështu djalli nuk do të na vendos tundime, që të shkojmë, të shohim atë që nuk duhet, që nuk është për të mirën tonë, atë që nuk na përket, por të shikojmë me sy shpirtëror, të shohim pjesën shpirtërore, të shohim zemrën, shpirtin personit, atij burri ose asaj gruaje. Amen. Kjo është të shohësh me sy shpirtëror, sepse dikush më thoshte çfarë është të parit me sy shpirtëror. Pra të mos shohësh pjesën fizike, sepse nëse ju devijoheni duke parë pjesën fizike, aty djalli ju vendosi tundime, dhe po ju vendos tundime dhe mendime të këqija. Por nëse ju e shikoni si një burr të Perëndis, një grua të Perëndis, virtytet e personit, cilësitë, edukatën, ky burr mëson, kjo grua po mëson, shikoni si flet për Perëndin, shiko si ka nga gjërat e Perëndis, shikoni që vendos duart dhe Perëndia e mbështet, kështu duhet i shikojmë personat, dhe kjo e përsëris quhet të shohësh me sy shpirtëror. Atëherë do ta lëm kështu leximin e fjalës së Zotit dhe tani po kalojmë te pyetjet tuaja në këtë mbrëmje. Motër, Zot ju bekoft, ju dua shumë në Zot. Pyetja ime është një pyetje personale, por dua ta bazoj në disa vargje nga Bibla. Pyetja gjendet tek libri Lukës, kapitulli 10, vargjet 38 deri në 42. Luka 10, 38? 38 deri në 42, motër. Po. A mund të lexoj? Po, motër, po. Okej, faleminderit. Fjala e Zotit thot kështu: Ndodhi që ndërsa ata po udhtonin, Jezusi hyri në një fshat dhe një grua që kishte emrin Marta e priti në shtëpinë e vet. Ajo kishte një motër që quhej Maria, e cila u ul tek këmbët e Jezusit dhe dëgjonte fjalën e tij. Por Marta, që ishte krejt e zënë nga punët e shumta, ju afrua dhe i tha: Zot, a nuk të intereson që ime motër më la vetëm të shërbej? I thuaj pra të më ndihmoj. Por Jezusi, duke u përgjigjur, i tha: Mart, Mart, ti po shqetësohesh dhe kujdesesh për shumë gjëra, por vetëm një gjë është e nevojshme, dhe Maria zgjodhi pjesën më të mirë që asaj nuk do t'i hiqet. Motër, pyetja ime është kjo. Unë e kuptoj se këto vargje do të thonë se Marta shqetësoi shumë me pastrimin dhe rregullimin e shtëpisë, që gjithçka të ishte e bukur kur Zoti të ishte në shtëpinë e saj, ndërsa motra e saj Maria shqetësoi më shumë për të dëgjuar ungjillin e Krishtit Jezus. Pyetja ime, motër, është sepse dihet se në ditët e sotme jetojmë një jetë shumë të shpejtë, në kuptimin që për shembull kur Zoti na jep familjen tonë dhe shtëpinë, ne kemi përgjegjësinë ndaj bashkëshortit, fëmijëve, shtëpisë, pastrimit, gatimit, dhe gjithashtu duhet të shkojmë në punë. Pyetja ime, motër, është si mund ta shmangim që jeta jonë shpirtërore si gra që kemi kaq shumë përgjegjësi për familjen dhe shtëpinë të mos pengohet nga punët e shtëpisë dhe në të njëjtën kohë të kemi kohë për t'i shërbyer Zotit, sepse shumë herë duke bërë kaq shumë gjëra gjatë ditës, unë motër ndjem sikur nuk kam mjaftueshëm orë në ditë për të bërë qoftë edhe gjysmën e gjërave dhe orët kalojnë shumë shpejt.
ka raste kur nuk arri të lutem apo nuk i shërbej Zotit. Në këtë pjesë, motër, ndihem si kur jam bllokuar. Atëherë, çfarë këshille keni për mua, motër? Po, motër, ju shqetësoheni për shërbimet, punët e shtëpisë, por ky lexim që bëhet këtu, le të themi që nuk është se Zoti do që njerëzit ose në familje të mos përmbushen detyrat, gjërat që duhen bërë në shtëpi, rritja e fëmijëve, mirë të përgatitësh ushqimin, kaq shumë gjëra. Zoti nuk donte të jepte të kuptuar këtë gjë me shembullin, me ilustrimin e Martës dhe Marijes. Vetëm se Zoti, kur e tregojnë ata që e tregojnë këtë histori, thonë se kur Zoti i vizitoi këto dy gra, njëra u shqetësua për të mësuar doktrinën, sepse Zoti ishte ai që po i vizitonte. Dhe tjetra u shqetësua për të vazhduar me përmbushjen e rutinës së saj të përditshme duke bërë punët e shtëpisë. Dhe Zoti thot se Maria zgjodhi pjesën më të mirë, që ishte të dëgjonte fjalën e Perëndisë, të mësonte doktrinën. Kjo mund të nënkuptojë të njëjtën gjë sikur Zoti thot: kërkoni së pari mbretërinë e Perëndisë dhe drejtësinë e tij, kërkoni së pari mbretërinë e Perëndisë, shqetësohuni së pari për jetën shpirtërore, shqetësohuni për gjërat e Perëndisë, Perëndia është i pari dhe të gjitha gjërat e tjera vijnë dhe ju shtohen, dhe ka kohë për çdo gjë. Të gjendet koha, motra shqetësohet sepse ndonjëherë thotë se nuk mund të gjejë kohë për Zotin dhe ajo ka të drejtë, që Perëndisë duhet të jepet vendi i parë dhe të gjendet kohë për Zotin. Mundet, por duhen përmbushur edhe me gjërat në familje. Nuk mund të lihet pas dore familja, sepse më parë unë dëgjoja për persona, për motra ose gra që njihnin ungjillin dhe kalonin kohën në rrugë nga shtëpia në shtëpi me Biblën dhe e braktisnin shtëpinë dhe braktisnin fëmijët të gjitha dhe nuk bënin asgjë tjetër veç se të shkonin nga shtëpia në shtëpi me Biblën duke u folur njerëzve, duke i bërë gjërat keq, pa urtësi, pa maturi. Atëherë ato duhej të përmbushnin gjërat që u takonin, sigurisht pa ndaluar së dhënuri nderin dhe lavdin Zotit, por nuk do të themi se ky shembull ka të bëjë me këtë pjesë, jo. Ka të bëjë me faktin që Perëndia është i pari dhe Perëndisë i jepet vendi i parë dhe gjithçka tjetër do të vijë. Kështu që duhet gjetur kohë për të falendëruar Perëndin. Po, vazhdojmë. Po. Motër, ju uroj mirëseardhje në kishën e Brayton. Zemra jon gazollet nga lumturia, jemi të mbushur me shumë gëzim. Që kur u lajmëruan për ardhjen tuaj, motër, zemra ime u mbush me shumë lumturi, aq sa dhe më dolën lot gëzimi dhe i dhash falënderime Perëndisë që mundsoi ardhjen e shërbëtores së tij, apostulles së tij. Faleminderit motër për vizitën. Pyetja ime gjendet në librin e Gjyqtarëve, kapitulli 11, vargu 30. Gjyqtarët 11:30. Mund të lexoj, motër? Po. Jefteu lidhi një kusht me Zotin dhe tha: në rast se ti më jep në duart e mia bijtë e Amonit, çfarë të dalë nga dyert e shtëpisime për të më pritur kur të kthehen fitimtar nga bijtë e Amonit, do t'i përkas Zotit dhe unë do t'i afroj si holokaust. Motër, pyetja ime është, përse Perëndia pranoi flijimin e bërë, pasi shohim se erdhi si rezultati një kushti që ai lidhi me Zotin, duke ofruar për flijim bijën e tij dhe e përmbushi, por duket sikur u penduar për shkak se ishte bia e tij? Thotë se ai ishte nga Galadi dhe ishte një njeri i fortë, thotë se ishte trim, ishte bir i një prostitute dhe babai ishte Galadi. Dhe këtu thuhet se ky zotëria Jefte, po ashtu nuk ishte një person që po bënte atë që ishte drejt përpara Perëndisë, dhe ai ishte një person madje që sikur uzurpoi një post. Dhe Perëndia, ajo që shohim këtu, që ajo që bëri Perëndia, ishte më shumë ta ndëshkonte, sepse ai flet këtu pa menduar, pa urtësi. Sepse ai pse nuk mendoi më parë. Ai tha të parin,
personin e parë që del përpara meje do ta ofroj si holokaust për Perëndin. Kjo është të flasësh pa urtësi, sepse së pari, Perëndia kurrë nuk i kërkoi njeriut që të flijoheshin qenie njerëzore për ta lavdëruar atë, për ta nderuar apo për ta përlëvduar Perëndin. Kurrë, Perëndia urdhëroi që të flijoheshin çfarë? Kafsh, lop, qe, dele. Këto ishin ato që duhet të flijoheshin për të nderuar dhe për të lëvduar Perëndin, për të bërë ritet e lëvdimit të Perëndisë. Perëndia kurrë nuk foli për qenjet njerëzore, por ky zotëri, Jefteu, nga mungesa e urtësisë dhe maturisë tha, jo, të parin që do të dalë, unë do ta ofroj si holokaust. Perëndia e ndëshkoi, dhe për këtë arsye Perëndia lejoi që të dilte vajza e tij. Vajza e tij e vetme, nuk ishte veç se një vajzë. Por me që Zoti nuk po e pranonte, me qënse Perëndia kurrë nuk e kishte vendosur ligjin e flijimit të qenieve njerëzore, këtij personi ju desh ta internon të vajzën e tij diku atje në një vend, dhe ajo kurrë nuk u kthye më të ishte pjesë e shoqërisë apo e botës, por ishte si e mbyllur në një vend ku thuhet se ishte aty derisa vdiq. Ky ishte ndëshkimi për këtë person, sepse thuhet se ajo me që nuk u martua, u përshëndet me të gjitha shoqet e saj dhe thuhet se qau virgjërinë e saj sepse ishte e virgjër, dhe qau ndërmale që pastaj të mbyllej në shtëpinë e saj për të mos dalë më kurrë nga aty. Ky ishte ndëshkimi për të nga mungesa e çfarë? E urtësisë. Por ajo nuk vdiq. Ajo nuk u flijua në asnjë moment, sepse kjo nuk është fjala e Perëndisë. Ata që flijonin qenjet njerëzore janë djalli, perënditë e rreme. Kombet kishin besimet e tyre, idhujt e tyre, perënditë e tyre adhuronin demonët dhe demonët po u kërkonin këtyre personave të flijonin njerëzit, fëmijët e tyre, virgjëreshat, që t'i flijonin për të nderuar djallin, dhe ata po e bënin, por Perëndia ynë kurrë, ai kurrë nuk e mësoi këtë. Prandaj ky ishte një ndëshkim për këtë person, dhe prandaj thuhet se ajo duke qenë se kurrë nuk u martua, mbeti aty e mbyllur. Atëherë nuk pati çfarë, pas ardhës, i humbi mbiemri dhe në atë kohë ishte krenari të ruhej mbiemri, dhe që mbiemri të mos shuhej kurrë por të vazhdonte. Kështu që deri aty shkoi mbiemri i Jefteut, sepse vajza nuk u martua dhe kurrë nuk pati fëmijë. Kjo ishte ajo që ndodhi. Kështu që Perëndia aty e ndëshkon atë sepse ishte i pamatur, sepse i mungoi urtësia në të folur, sepse nuk mendoi para se të fliste. Kjo ishte pra. Po, cila është pyetja tjetër, vëlla? Te libri i parë i Samuelit, kapitulli 28, vargu 19. Po. Zoti do ta jap edhe Izraelin bashkë me ty në duart e filistejnëve. Nesër ti dhe bijtë e tu do të jeni me mua. Zoti do t'i jap gjithashtu shtrinë e Izraelit në duart e filistejnëve. Pyetja ime motër është kjo: a ishte Samuel si profeti Perëndis në vendin e tij të prejes pas vdekjes? Do me thënë vendi i tij prejes ishte në Parajs apo në gjirin e Abrahamit? Apo përpara ungjillit sipas asaj që Samueli i thot Saulit, shpirtrat shkonin vetëm në varr? Mirë, në një vend të veçantë të Perëndis, me siguri në Parajs, sepse Parajsa ishte ajo që përmendi Zoti Jezus, dhe thot se do të jeni me mua, pra vendi veçantë që Perëndia ka pasur gjithmonë për bijtë e tij ose për njerëzit që vdesin me Perëndin. Nuk mund t'i vendosim emra, Zoti Jezus i vendosi emrin Parajs, por ai është një vend pushimi, një vend prehjeje, një vend paqeje. Kjo është ajo që tregon rrëfen Bibla këtu, kur profeti i tha Saulit se do të vdiste, kur Samueli i thot se do të jetë atje tek ai, i thot nesër do të jesh këtu me mua, duke i dhënë të kuptuar do të vdesësh, sepse do të vdesësh atje në luftë për shkak të mosbindjes. Perëndia nuk deshi që ai të vazhdonte të jetonte më dhe të gëzonte mbretërinë që Perëndia i kishte dhënë atij.
Atë mbretëri ishte mbreti I parë I Izraelit dhe Perëndia nuk e la të gëzonte aq shumë mbretërinë e tij për shkak se nuk ishte bindur, sepse kishte gabuar përpara Perëndis. Mirë, vazhdoj më tej, po vëlla. Motër, mirëmbrëma, Zoti ju bekoft. Para së gjithash ju falenderoj që kushtoni kohën tuaj për të na mësuar doktrinën e Zotit. Dua t'ju përcjell përshëndetjet e vëllezërve nga Kuba. Ata ju dërgojnë shumë të fala dhe ju falenderojnë për gjithçka që bëni. Gjithashtu ju falenderojmë që keni mundësuar vizitat e kishës në Kubë, motër. Herën e parë kur kisha vizitoi Kubën ishte më 12 tetor të vitit 2012 dhe po atë ditë në vizitën e parë, Zoti shëroi një person që kishte 3 vite me dhimbje kronike në veshka. Zoti I premtoi se do ta shëronte dhe në atë çast e shëroi. Të nesërmen në mbledhjen e dytë, Zoti premtoi një vajzë 22 vjeçare e cila kishte kancer në gjë, se edhe atë do ta shëronte dhe e shëroi. Në atë vizitë të parë u vizituan 5 provinca dhe u mbajtën 7 mbledhje. Nga këto 7 mbledhje, 4 u zhvilluan në kisha të denominacioneve të tjera. Në këtë vizitë të fundit u vizituan 10 provinca dhe u mbajtën 23 mbledhje dhe të gjitha ishin mbledhje të kishës. Disa ditë më parë, gjatë kësaj jave, ka nisur të mblidhen 3 grupime të reja, të cilët ndjekin studimet biblike. Na kanë dërguar fotografi dhe në këto mbledhje po marrin pjesë 8 deri në 12 persona dhe Zoti ka premtuar bekime. Në 4 vizitat e para, Zoti premtoi në profeci të udhëronte shtëpi 5 personave. Ai premtoi se do të udhëronte një shtëpi në Kubë, gjë që është shumë e vështirë atje dhe në fakt 5 shtëpi janë dhuruar. Njërën prej tyre e dhuroi vetë qeveria, bashkë me dokumentat e pronësisë. Qeveria ja dha një gruaje, një zonje dhe I ja dorëzoi pronën. Zoti shëroi një person gjithashtu që prej 33 vitesh nuk dëgjonte nga veshi I majt. Pranë tij kishte shpërthyer një bombë dhe ai kishte mbetur I shurdhër. Në këtë vizitë Zoti premtoi në profeci dhe e shëroi. Gjithashtu shëroi një person që vuante nga sëmundja e përdhesit. Ndër të tjera Zoti premtoi në profeci një vajzë 16 vjeçare e cila shkruante poezi se ajo do të bëhej e famshme. Vajza u trem, filloi të qante, ra në panik. Ajo thoshte si ka mundësi që kjo motër që më dha profeci e di se unë shkruaj poezi dhe se do të bëhem e famshme? Unë nuk dua të bëhem e famshme. Pasi ishte vetëm 16 vjeç. Kjo ngjarje ndodhi në gusht dhe pas disa muajsh ajo dërgoi një libër me poezitë e saj në konkursin e letërsisë dhe poezisë në Kubë, doli ndër 3 finalistët e fundit për çmimin David të poezisë në Kubë. Organizatorët e konkursit e përmendën veçanërisht pasi ishte vetmja pjesëparëse në 9 moshë. Përveç kësaj e bën antare të Unionit të Shkrimtarëve të Kubës dhe poezia e saj u botua në faqen zyrtare Shkrimtarët e Kubës dhe ajo u bë e famshme. Tani në shtëpinë e saj shihen studimet biblike të kishës dhe janë rreth 10 persona që marrin pjesë. Në gusht ndodhi gjithçka që për mua ishte vërtet mbreslëndse. Një vajzë 13 vjeçare, pothuajse sa gjatësia ime, shumë e gjatë për moshën e saj. Në të 13-tat e saj ajo kishte vetëm 2 dhëmbët e sipërm të përparëm dhe 3 dhëmbë poshtë. Nuk I kishin dalë më dhëmbë të tjerë, as dëmball, as gjë. I kishin bërë çdo lloj trajtimi dhe gjëja e fundit që kishin vendosur mjekët ishin ta operontin. Do t'i hapnin mishin e gojës në mënyrë që dhëmbët I dilin. Por Zoti I tha se kjo nuk do ishte nevojshme sepse ai do ta bënte mrekullinë. Ata tashmë kishin caktuar datën e operacionit, nëna e çoi vajzën në spital, por kur mbërritën, infermierja u tha se kishin gabuar dhe se ajo nuk e kishte atë ditë takimin. U dha një datë tjetër. Kur erdhi data tjetër, vajza kishte provime dhe nuk mundin ta operonin. Pastaj u njoftua vizita e kishës dhe në ditët kur u njoftua ardhja e kishës atje, vajzës filluan t'i dilnin dhëmbët. Është diçka vërtet mbreslënse, sepse ajo ka disa dhëmbë të mëdhenj që I kishin dalë tani më, ndërsa pjesa tjetër e gojës duket si goja një foshnjeje me dhëmbëzat shumë të vegjël. I kanë dalë edhe dhëmballët edhe dhëmbët anësorë. Prindrit janë shumë të emocionuar për këtë. Edhe tezës e saj e cila nuk mund të kishte fëmijë, Zoti premtoi se do ta bekonte barkun e saj, dhe tani më ajo është rreth 4 muajsh e shtatzën, dhe shtatzënia po ecën shumë mirë. Unë do doja t'ju bëja një pyetje, motër, pasi kjo më ka ndodhur edhe mua. Unë linda në Kubë
dhe nuk besoja tek Perëndia, për mua Zoti nuk ekzistonte, për mua djalli ishte një shpikje kristianëve për të justifikuar gjërat e këqija që ndodhin në botë. Por kur shkojmë tani në në kub për kishën, shumë nga njerëzit që marrin pjesë në mbledhje nuk besojnë në Zot, por ne u flasim dhe u themi atyre që nuk besojnë se Zoti ju ka dhënë diçka që ju motër na e keni mësuar, që është ndërgjegja, shpirti, pra të pasurit e koshiencës që është si prokurori ynë i brendshëm. Ndokush mund të mos e njoh Zotin, por kur bën diçka të keqe, fshihet më pas ose bën fshehurazi. Dhe duke qenë se ka shumë të sapoardhur në kishë që ndjekin studimet biblike në kub, do të doja që të na shpjegonit motër, të thelloheshit pak në këtë pjesë për ata që nuk njohin Zotin, por atë pjesë, shpirtin ose ndërgjegjen që ai na ka dhënë. Le të themi që nuk besojnë në Zot, por ditën që ndodh një tërmet, për shembull një dridhje toke, atëherë njerëzit po fillojnë të kenë shpresat të një qenie e mbinatyrshme që t'i mbrojë, sepse frika, tmerri, në mbulon dhe atëherë njeriu, personi reagon. Atëherë njerëzit thonë jo nuk besojnë në Zot, por po ndjejnë frikë, tmerrohen, nuk duan të vdesin, kanë frikë të shkojnë të bëjnë shkelje. Atëherë të gjitha këto frikra, çfarë janë? Të gjitha këto kush i vendos në qenien tonë? Perëndia është ai që i vendos të gjitha këto në qenien tonë, sepse një person që nuk beson në Zot atëherë është i lirë të bëjë po ashtu shumë gjëra, por nuk i bën sepse brenda vetes ka një frikë. Mirë. Vllai flet se Zoti atje ka bërë mrekulli në vizitat që u janë bërë njerëzve, por Perëndia është aty duke vepruar te çdo person, te ata për të cilët është mundësia për të lutur për ta, për të folur për Zotin, dhe Perëndia pak e nga pak do ta bëj veprën në atë vend, sepse ky është premtimi i Zotit dhe kjo është detyra jonë. Ne të flasim dhe të lutemi për njerëzit që të gjithë ta njohin Perëndin, të shpëtohen dhe po ashtu në të njëjtën kohë të lëvdohet Perëndia, sepse ai është gjithçka në jetën tonë. Kjo pjesa që njerëzit ndonjëherë thonë nuk besoj, por thellë po besojnë. Thellë është një farë frike se ekziston dikush që po na qeveris. Kjo është e rëndësishme. Mirë, Perëndia do ta bëj veprën, Perëndia do ta bëj mrekullin. Po motër. Mirë mbrëma motër, keni admirimin dhe respektin tim. Ju vlerësoj shumë. Kam një pyetje rreth tokës. Te libri i Joelit flitet se Zoti do të bëjë mrekulli. Dhe më saktësisht te libri i Joelit, kapitulli 2, vargu 30 dhe 31, thuhet se dielli do të kthehet në errësirë, hëna në gjak, dhe ai do të bëjë mrekulli në qiell dhe në tokë. A është kjo para ardhjes së Zotit Jezu Krisht? Te Joeli apo jo? Profeti Joel që ndodhet pas Danielit dhe vazhdon Danieli, Osea, Joeli, kapitulli 2 në vargun 28. Le të lexojmë nga vargu 28, nëse vëllezërit dhe motrat e gjetën mund të lexojmë vargun 28. Mbas kësaj do të ndodhë që unë do të përhap frymën time mbi çdo mish. Bijtë tuaj dhe bijat tuaja do të profetizojnë. Pleqët tuaj do të shohin ëndra, të rinjt tuaj do të kenë vekime. Pra po thot se Zoti do të përhapte frymën e tij mbi të gjithë qenjet njerëzore, mbi çdo qenie, burr apo grua, dhe që do të profetizonin. Dhe në 29, në ato ditë do të përhap frymën tim edhe mbi shërbëtorët dhe shërbëtoret, apostujt e tij. Në atë kohë apostujt e Zotit, thot, do të bëjmë mrekulli në qell dhe mbi tokë. Mrekullit ishin çdo gjë që Zoti bëri, për shembull, ditën e rrëshajeve, thuhet se zbriti fryma e shenjtë dhe vendi ku ishin u drodh. Ndodhi një dridhje, kjo quhet mrekulli, kjo quhet shenjë. Dhe thot, dielli do të shndrohet në terr dhe hëna në gjak, por nuk ishte dielli që na ndriçon apo hëna, por personazhe. Personazhe apo persona të popullit të Izraelit, pleqët e Izraelit, udhëheqësit, drejtuesit e Izraelit. Ata ishin ato yje,
ato personazhe të mëdhenj që zinin vendin e parë në popull sepse ishin ata që qeverisnin. Pikërisht atyre u referohej kur thotë se dielli do të shndrohet në terr, do me thënë në terr për ata që nuk besuan në Krisht, dhe ata nuk besuan në Krishtin Jezus, atëherë terri ishte ai që i mbuloi ata. Errësira. Thuhet se një person që nuk e njeh Perëndin ka një vel, është në errësirë. Zoti Jezus kur erdhi të predikonte ungjillin thotë se i nxori të gjithë njerëzit nga errësira, që të vinin në dritë, dhe kush ishte drita, Krishti dhe ungjilli i tij ishte drita. Pra njerëzit thonë se pan një dritë të madhe, thotë, dhe populli që ecste në terr dhe pa një dritë të madhe, pa Krishtin Jezus në shfaqjen e tij. Kështu që dielli dhe hëna dhe të gjithë ata ishin vetë udhëheqësit dhe qeveritarët e popullit të Izraelit që nuk besuan në Krishtin Jezus dhe që Zoti do t'i përulte dhe i përulin atë kohë, thot para se të vit dita e madhe dhe të tmerrshme e Zotit që ishte shfaqja e Zotit ton Jezu Krisht, dhe ajo shfaqje ende nuk është përmbushur, sepse thuhet se ai do të vijë mbi re për kishën e tij. Por ai diell, ajo hën dhe ato yje tani më u poshtruan, u përulën, u ndëshkuan, u larguan nga prania e Perëndis, sepse nuk besuan në Krishtin Jezus, nuk besuan në Ungjill. Kësaj po i referohet. Dhe në vargun 32 vazhdon të flasë për Ungjillin dhe thot, dhe do të ndodhë që kushdo që do t'i drejtohet emrit të Zotit, do të shpëtohet, do me thënë ai që i drejtohet dhe që beson në Jezu Krishtin e Nazaretit, do të shpëtohet sepse Krishti Jezus është shpëtimtari, ai ishte ai që përmes ungjillit të tij shpëton shpirtrat, njerëzit. Thot, sepse në malin Sion dhe në Jeruzalem, që është e njëjta gjë, mali i Sionit dhe Jeruzalemi, do të ketë shpëtim. Dhe cili është shpëtimi? Ungjilli i Krishtit, shfaqja e Krishtit, siç ka thënë Zoti, dhe për ata që kanë mbetur gjallë dhe që Zoti do t'i thërras. Po i referohej Krishtit dhe ungjillit të tij, asaj që ndodhi, dhe ka vetëm një pjesë ku thotë se akoma duhet të vijë dita e madhe dhe e tmerrshme, që është kur Zoti merr kishën e tij dhe bota mbetet vetëm, dhe është kur Perëndia fillon të ndëshkojë ligësinë e njerëzve, e qenieve. Mirë, vazhdojmë. Motër Maria Luisa, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në kishën e Brainton. Ne jemi të gëzuar në Perëndin. U kam disa pyetje për t'ju bërë motër, pak a shumë të përgjithshme. E para është sipas leximit që sapo u bë në librin e 2 të Timoteut, kapitulli 4, vargu 3 dhe 4, ku thuhet se duhet të ungjillozohet që njerëzit të mësojnë të njohin Zotin. Por pyetja ime është nëse ndonjëherë kalon në egzagerim, sepse ndonjëherë janë shumë. Le të kujtojmë motër që këtu nuk thot se duhet të ungjillzojmë, po flasim se Perëndia i dha Timoteut, ai ishte një ungjilltar apo jo, që Perëndia i dha atij dhuntinë e ungjilltarit, atë shërbes. Dhe për këtë arsye Pali po i thot Timoteut, punoj atë dhunti sepse ti je mësues, je profet, je tani më apostull, je ungjilltar, unë tani do të vdes dhe ti je zvendësuesi im. Atëherë kjo këtu nuk po thot se të gjithë do të bëjmë të njëjtën gjë. Ka persona që u pëlqen shumë të flasin për Perëndin dhe ungjillzojnë, persona të tjerë jo, dhe kjo është e respektueshme sepse gjithë secilit Perëndia i jep një punë, një funksion për ta realizuar në kishë. Po, mirë. Pyetja e dytë motër është sërish të njëjta çështje mbi egzagerimin. I referohem më shumë në kuptimin që njerëzit kanë tendencën të shohin gjërat keq dhe të paragjykojnë. Do me thënë nëse je me familjen apo me bashkëshortin në një restorant, le të themi, po ngre një dolli duke pirë një gotë verë ose një piña colada, dhe nëse njerëzit shohin këtë skenë, ata menjëherë do fillojnë të gjykojnë dhe të skandalizojnë. Skandalizohen. Mirë, ju lutem mos u skandalizoni, sepse njerëzit po ashtu kanë të drejtë të hanë dhe të pinë. Njerëzit kanë të drejtë të shkojnë në një park për të shëtitur me familjen e tyre, me fëmijët e tyre. Njerëzit kanë të drejtë të shkojnë në plazh, në një udhëtim, me pushime, të shkojnë në mal për të bërë kamping, të bëjnë një kamping, një piknik. Mirë, njerëzit po ashtu kanë të drejtë
të kenë disa momente argëtimi të shëndetshme, apo jo? Gjithçka e shëndetshme. Shkojnë në udhëtim, shkojnë me pushime, shkojnë të bëjnë ski në dëbor. Kjo nuk është gjë e keqe, kjo gjë nuk është mëkat. Shkojnë në det, marrin me qira një vark dhe shkojnë për të lundruar, kjo nuk është mëkat. Nëse i shikojmë atje në vark, thjesht faleminderit Zotit që u dha para për të shkuar dhe për të bërë shëtitje me vark. Kjo është gjëja e vetme që themi. Mirë, çdo person ka të drejtë të shkojë në një restorant, të festoj ditëlindjen e tij, të festoj një martesë, të festoj një përvjetor. Mirë, të dalësh për të ngrënë një ushqim të veçantë në ndonjë vend të veçantë egzotik nuk është mëkat. Askush nuk ka pse të shkojë të kritikojë këto gjëra, askush të mos skandalizohet. Por nëse ju shihni se personi është atje duke vjedhur ose përdhunuar ose duke rrëmbyer, atëherë po skandalizohuni. Por njerëzit kanë të drejtë të jetojnë, të shijojnë dhe të bëjnë çdo gjë në mënyrë të shëndetshme. Atëherë motra thotë se ndoshta shkojnë në një restorant për të festuar, ndoshta thjesht sepse është fundjavë, ndonjëherë është zakon që në fundjavë shumë njerëz thonë nuk do të gatuaj në shtëpi, do të shkoj në restorant dhe personi shkon atje dhe sepse piu një piña colada, atëherë dikush e pa dhe çfarë skandali. Mos u skandalizoni për këtë. Ky quhet fanatizëm. Dikush më thoshte çfarë është fanatizmi? E gjithë kjo është fanatizëm. Të egzagerosh, të gjykosh njerëzit në mënyrë të tepruar. Sa gjë e keqe kjo, çfarë mëkati që personi të pi piña colada. Jo, ky nuk është as mëkat as ndonjë egzagerim. Nëse juve nuk ju pëlqen, atëherë mos pini piña colada. Dikujt tjetër do t'i pëlqej diçka tjetër, dikujt do t'i pëlqej një gotë verë bardh, një tjetri pëlqen një gotë verë kuqe, një tjetri do t'i pëlqej të pi një koktejl. Nuk është mëkat. Mëkat është që ndoshta ju shkuat në një bar dhe atje fillua të pini dhe pit madje shishen, pastaj një shishe tjetër, whisky apo çfarë do qoftë, dhe derisa u dehët dhe vëllezërit dhe motrat që po kalonin andej, që ju njohin ju pan si të dehur apo jo. Kjo po është një arsye për skandal dhe gjithashtu për kritik. Atëherë le të jemi të moderuar dhe të kemi urtësi për çdo gjë. Sepse nëse ju filloni të kritikoni sepse pat dika atje në restorant ose e pat në plazh, thoni shikoni si ka mundësi në plazh. Shikojini, ky person është në plazh. Atëherë ju nuk mund të shkoni në plazh. Ju nuk mund të shkoni në plazh sepse po kritikoni atë që pat në plazh, dhe ditën që ju do të shkoni në plazh do t'ju kritikojnë po ashtu. Mirë, atëherë nëse juve nuk ju pëlqen që t'ju kritikojnë, ju mos kritikoni dhe mos u skandalizoni, sepse të gjithë kanë të drejtë të hanë, të pinë, të shijojnë me mas, me urtësi, me zgjuarsi, në mënyrë të shëndetshme, mund të qeshim, mund të këndojmë. Kjo mund të bëhet, kjo gjë nuk është mëkat, të qeshësh apo të këndosh që t'jeni të lumtur, të gëzuar me familjen tuaj, t'jeni të gëzuar, kjo gjë nuk është mëkat. Por ju e bët këtë dhe pastaj ju e dini se Perëndis duhet t'i japi më shumë kohë se sa vetes tonë. Por pushuat pak, thatë, do të bëj një pushim të vogël këtë fundjavë, në pushimet e mia do të çlodhem, do të shkoj në mal, do të bëj gjëra që kurrë nuk i kam bërë. Kjo gjë nuk është mëkat. Mos filloni të kritikoni dhe as të skandalizoheni. Ka gjëra të tjera që me të vërtet po janë arsye për skandal, siç është të jetosh në mëkat, të jetosh në thashëtheme, në mëri, në urrejtje, në krenari. Këto gjëra po janë mëkate sepse shkatrojnë jetën shpirtërore. Perëndia largohet nga personi. Për fakti që ju shijoni, pini apo gëzoni një shëtitje, një argëtim, nuk është mëkat. Çfarë tjetër, motër, sepse motra tha se kishte shumë pyetje. Motër, pyetja tjetër është për xhelozitë shpirtërore të njerëzve që i shërbejmë Zotit. Shumë shpesh ne shohim se ka xhelozi shpirtërore dhe ndonjëherë janë shumë të dukshme. Toka? Xhelozit. A e dëgjova si toka shpirtërore? Xhelozi. Jo, xhelozit shpirtërore, që ndonjëherë janë shumë të dukshme. Dhe do doja që të na mësonit, motër, rreth kësaj çështjeje, sepse u mendoj që ndoshta të gjithëve ne na mungon kjo. Por le të themi cilat xhelozi shpirtërore? Motër, për shembull, kur njerëzit japin profeci apo kur fillojnë të predikojnë, të japin udhëzim apo të mësojnë, kjo është një pyetje e përgjithshme, por le të themi se ata fillojnë të ndihen sikur janë më të mirë se të tjerët. Dhe dikush tjetër që ka 10 ose 15 vite në kish dhe ende nuk e ka arritur
këtë, atëherë ndihet keq sepse ndonjëherë bëhen edhe komente rreth kësaj çështje. Prandaj do të doja motër që ju të na mësonit rreth kësaj pjese, ju lutem. Mirë, nëse njerëzit do të fillojnë të masin jetën shpirtërore në bazë të pozitës që do të kenë në kish, ose do të ndihen se janë në një rang të lartë për shkak të pozitës në kish, sepse kjo është ajo që po kuptoj nga ajo që motra tha. Atëherë unë në çfarë pozite jam? Në mendjematësin time, në krenarin time, më hipi krenaria tani sepse jam këtu përpara. Jo. Sa më shumë Perëndia na jep, aq më shumë kemi çfarë? Më shumë thjeshtësi, më shumë përullësi dhe më shumë thjeshtësi duhet të kemi dhe shumë përgjegjësi përpara Perëndisë. Dhe duhet kemi shumë kujdes sepse aty që Perëndia i jep më shumë, i kërkon më shumë llogari. Ju si mendoni sa shumë llogari mund të më kërkoj Perëndia mua? Shumë. Mund të më kërkoj më shumë llogari se sa që mund t'i kërkoj të gjithëve juve bashk. Mua më kërkon më shumë llogari sepse thot, shiko kush është aty përpara, le të shohim nëse me të vërtet i përmbush pritshmëritë. Kështu që motër, ajo që thoni ju nuk është xhelozi shpirtërore, më tepër do të thoshim se është zili. Dhe nëse juve ju duket ose keni parë në ndonjë nga mbledhjet e kishës, që dikush nis dhe ka shumë krenari për shkak se doli këtu përpara në foltore, ose sepse po lutet për njerëzit, ose sepse caktuan për të mbajtur mikrofonin, për t'u marrë me kamerat e filmimit, nëse ju keni parë këtë gjë që njerëzit kanë krenari për këtë pjesë, atëherë nuk po bëjnë asgjë, sepse nëse vazhdojnë me krenarin e tyre, atëherë Perëndia do t'ua marrë, do t'ua heq punën, do t'ua heq pozitën dhe nuk do të lejojnë as që të filmojnë, as që të mbledhin të dietën dhe ofertën, sepse thot ti je mendje madh dhe krenar me kaq pak sa të kam dhënë dhe po i shikon të tjerët me përçmim, atëherë unë do t'ja heq punën. Pra kjo është ajo që Zoti bën. Ne duhet ta bëjmë të gjithë punën me gëzim dhe nëse Perëndia na jep më shumë më të përulur, më të thjesht, sepse supozohet që një personi që Perëndia i jep më shumë dhunti, i jep edhe përullësi po ashtu. Atëherë personi është i përulur dhe i thjesht dhe nuk ka vend për krenari as mendjemadhësi. Nuk ka vend për krenari dhe mendjemadhësi aty në atë aspekt. Le të kemi më mirë durim dhe konsiderat, nuk është se janë xhelozi shpirtërore ose zili, por më tepër janë frymra të këqinj që djalli gjithmonë i vendos te njerëzit dhe ndonjëherë i vendos një frymë kritike, një frymë zilie. Shiko, atë po e vendosën për të mbajtur mikrofonin, mua kurrë nuk ma ka dhënë mikrofonin. Mua më kujtohet se në të kaluarën, dikur unë i bija filharmonikës në kish, kur filloi kisha unë i bija filharmonikës dhe rria atje në bankën e fundit dhe shoqëroja këngët dhe ishin ato që njerëzit i quajnë preferenca, me siguri kishte preferenca me disa persona. Por unë shkoja për të kërkuar Perëndin. Unë thoja, unë do të shkoj për të kërkuar Perëndin, për të lexuar Biblën, për të lutur, për të lëvduar Perëndin. Nuk më intereson kush del apo kush nuk del, sepse ata që dilnin përpara ishin njerëzit e rangut të lartë. Në atë kohë, kur unë fillova në një kish ungjillore. Dhe unë isha atje në cep në fund e lumtur, sepse unë vija për të kërkuar Perëndin. Dhe njerëzit aty, mirë, shumë bukur, le të vazhdojmë të gjithë të ecim përpara. Kaloi koha dhe Perëndia kujt i jepte bekime. Perëndia u jep bekime atyre që e kërkojnë me të vërtet dhe i vë në dukje. Dhe ata që janë arrogant dhe krenar dhe mendjemdhenj, atëherë Perëndia u merr atë, i heq nga vendi ku janë, nga pozita dhe personi nuk është asgjë. Ne nuk do të fitojmë asgjë me këto gjëra. Sidomos kur kisha është e vogël, djalli është aty gati për thashetheme, për kritika, për fjalë, për të parë, sepse djalli është aty gati për të parë si erdhi veshur, me çfarë fustani, me çfarë këpucësh, cilën kravat ka vënë, dje kishte një të verdh, sot erdhi me një të kuqe, sepse me që çdo herë po shikon të njëjtët persona,
atëherë njerëzit I shikojnë të tjerët në pjesën fizike, materiale. Në vend që të thonë, eja më trego çfarë përjetime shpirtërore keni pasur ju. Keni parë ndonjë ëndër, ke parë vegime, sot në kultin e adhurimit ju pat vegime, patët ndonjë përjetim me Zotin, këto duhet të jenë bisedat tona. Çfarë përjetime shpatët? Zoti ju pagzoi me frymën e shenjtë? Po profetizoni? Këto duhet të jenë bisedat tona. Sepse edhe unë kur fillova në një kishë që filluam 4 persona, pastaj ishim 6, pastaj ishim 10, 15 e kështu me radhë, por ne njiheshim të 10 dhe të 15, por biseda ime me ta ishte, më tregoni çfarë ëndre keni pasur. Keni parë vegime, ma tregoni vegimin. Çfarë ju tregoi Zoti, çfarë ju thot Zoti? Për këto I pyesja unë vazhdimisht ata 6 persona që ishin aty me mua, ata 10, I pyesja çfarë kishin ndjer, çfarë u dha Perëndia, çfarë u premtoi Perëndia, çfarë ndjen. Dhe filluam, le të lutemi për të parë nëse Zoti vjen dhe na jep bekimet shpirtërore, të shohim nëse Zoti më jep vegime. Këto ishin bisedat tona. Kjo ishte ajo për të cilën unë flisja me personat. Isha e shqetësuar për rritjen shpirtërore, e shqetësuar për dhuntit frymërore. A e morët frymën e shenjtë dhe njerëzve që vinin në kishë menjëherë u thoshim, duhet të kërkoni frymën e shenjtë, kështu që ju ejani dhe të lutemi këtu dhe ju rrini këtu afër dhe le të lutemi t'ju vendosim duart për të parë ndoshta e merrni frymën e shenjtë, sepse çdo personi të ri që vinte në kishë menjëherë I ngulisnim. Kërkoni frymën e shenjtë, duhet kërkuar fryma e shenjtë, duhet të luteni, lexoni Biblën, shikoni, lexoni psalmet, mësoni përmendësh disa psalme dhe do të shihni që do të keni fjalë për t'ju lutur Zotit. Këto ishin bisedat tona, jo që të kritikonim dhe të shikonim atë nëse erdhi apo nuk erdhi, nëse është I veshur apo jo, nëse e caktuan apo jo. Më kujtohet se në atë kohë kishte 2 vëllezër që ishin ata që mbledhnin të 10-ën dhe ofertën, që ndruan 10 vjet, 15 vjet në kishë, ishin të njëjtët ata që mbledhnin të 10-ën dhe ofertën, kur nuk ndryshuan, askush nuk ndjente zili, askush, sepse po mendonim për gjërat shpirtërore, për shfaqjen e Perëndisë. Këto duhet të jenë bisedat tona, këto duhet të jenë komentet tona brenda kishës. Dhe as të mos ankohemi, as të mos themi jam I sëmur, kam probleme, kam mundime, jam I shqetësuar, jam I trishtuar, jo. Sepse tjetri thot lut ju Zotit, mos u shqetësoni, ejani t'ju vendos duart, ejani t'ju jap profeci për të parë çfarë Perëndia ju thot për problemin tuaj dhe vazhdoni ecni përpara. Kjo ishte ajo që bënim, inkurajonim njëri tjetrin, mbështesnim njëri tjetrin. Dhe bisedat tona ishin që t'u mësonim njerëzve që të kërkonin gjërat shpirtërore. Kështu që, mirë, unë po flas për shumë njerëz dhe jam këtu duke folur për ju vëllezër dhe motra që kisha këtu është një kishë e vogël, por tani ju e dini cila është tema e bisedave tuaja nga tani e tutje apo jo. Ju tani e dini çfarë përjetime shpatët sot, e ndjet frymën e shenjtë, a pat vegime, dhe tjetrin mund ta pyesim, a e morët frymën e shenjtë? Mirë, atëherë le t'i kërkojmë Zotit dhe unë do t'ju vendos duart dhe do të lutemi sepse duhet të marrim gjërat shpirtërore. Për këtë duhet të vim. Dhe nëse ju e përgatisni veten për këtë, mbarojnë kritikat, mbarojnë thashethemet, mbarojnë fjalët, zilia, xhelozia dhe mbaron të parit të metave të personit tjetër. Nëse foli mirë, nëse foli bukur, nëse u shpreh, nuk foli mirë, pse e bëri, pse bërtiti, jo. Unë nuk kam kohë për të parë këto gjëra, sepse jam e shqetësuar për shfaqjen që Perëndia mund të ketë pasur, të ketë dhënë atë mbrëmje dhe për atë që njerëzit mund të kenë marrë nga Zoti. Ndihmoni njëri tjetrin dhe kështu ju do të lejoni që të ketë rritje në kishë. Dhe jo vetëm rritje në numër njerëzish, por gjithashtu çfarë? Rritje në pjesën shpirtërore. Kështu që kjo është. Çfarë tjetër motër, sepse është shumë interesante ajo që motra po pyet. Motër, kjo është një pyetje që kam vite që kam dashur t'ja bëj, por gjithmonë kam pasur ndruajtje ose ndonjëherë ka kaluar koha. Ne gratë gjatë historisë së kishës, dhe po flas për kishën ministrore të Jezu Krishtit, jemi kritikuar sepse flasim shumë dhe për këtë arsye kemi vështirësi për të predikuar dhe për të qenë një foltore. Pyetja ime është, motër, komunikuese si? Thashethemegjie. Ne gratë jemi thashethemegjie, kemi qenë për shumë vite. Po.
por pyetja ime motër është se edhe burrat fshihen pas një kravate dhe një kostumi, por gjithashtu kuptohet se edhe ata flasin shumë madje midis njëri tjetrit, ndajnë edhe gjëra shumë diskrete. Por janë më diskret. Burrat i fshehin më mirë, thashe themet. Mirë motër, vazhdoni motër. Kjo ishte pra pyetja ime dhe gjithashtu kam edhe një dyshim. Motra beson se duke qenë se gratë janë kategorizuar dhe kanë famën e të qenurit thashe themegjie, prandaj nuk dalin në foltore. Kjo është ajo që na është thënë neve, se është një dobësi shumë e madhe që e kemi ne gratë, apo jo? Mirë, ju çfarë mendoni? Çfarë mendoni? A tjetë kjo vallë? Le të themi se pjesërisht kjo ndikon shumë mungesa e maturisë, e urtësisë. Ideja është se ne gratë kemi dobësinë e të qenurit konkuruese. Konkurenca me gratë e tjera është një konkurencë që ekziston dhe gjithashtu gratë shohin tjetrën nëse ka, se si vjen këto. Kjo është si një gjë e natyrshme e gruas. Mirë, por kur gratë kthehen te Perëndia, kush e lëvdon më shumë dhe kush e lutet më shumë Perëndis përveç grave? Gruaja me të vërtet ka atë natyrë, sepse Perëndia ashtu na formoi në atë mënyrë, por ne duhet të luftojmë dhe të kontrollojmë zakonet tona. Zakonet natyrale me të cilat kemi lindur t'i kontrollojmë. T'i kontrollojmë dhe t'i shmangim dhe të mos jemi thashe themegjie apo të pamatura dhe të mos kritikojmë. Kjo mund të arrihet, mundet. Perëndia na ndryshon. Mua Perëndia më ka ndryshuar, Zoti më ndryshoi. Ai më ndryshoi dhe unë ndalova së qenuri thashe themegjie, apo së kritikuari, apo së shikuari të tjerët. Jo, unë i respektoj dhe i dua, të gjithë i dua dhe i respektoj dhe i vlerësoj, sepse Perëndia ma mësoi këtë. Dhe Perëndia më ndihmoi, atëherë po mundet, kjo mundet. Ajo që unë po rekomandoj, sugjeroj, nëse gratë duan të predikojnë, duan të shërbejnë Perëndis në një foltore, lexoni Biblën. Lexoni Biblën, motra. Unë nuk kam thënë njerëzve që unë tani më kam 45 vjet duke lexuar Biblën dhe duhet të vazhdoj të lexoj Biblën dhe vazhdoj të lexoj Biblën, sepse kjo është parësore, kjo është një bazë themelore që Perëndia të na vendos të punojmë, ne grave, po flas për gratë. Sepse duhet njohur Bibla, doktrina, dhe aty mësojmë të jetojmë mirë përpara Perëndis. Këtu mësojmë që nuk duhet të bëjmë thashe theme, kritika, thashe theme, nuk duhet të shikojmë keq gratë e tjera, nuk duhet të imitojmë të tjerat, që me që ajo e bëri edhe unë do ta bëj, jo. Këtu unë mësoj se nuk duhet të jem kështu. Kjo është shkolla ime, kjo ka qenë shkolla ime, Bibla, dhe Perëndia më ka mësuar përmes leximit. Kështu që ka mësuar shumë, dhe kështu atëherë Perëndia do të na vendos të punojmë. Atëherë ju do të mësoni që ju as nuk do të thoni gënjeshtra, sepse Bibla ju mëson të mos thoni gënjeshtra, nuk do t'jeni thashe themegjie, sepse Bibla thot jo. A e patate që lexuam nga apostulli Paul, kur i thot Timoteut mësoju plakave të ndalojnë së qenuri thashe themegjie dhe të mos shkojnë nga një shtëpi në tjetrën duke u marrë me thashe theme? Jo, të mos jetë shpifse, thot, madje shpifse. Jo, mirë, kjo është një gjë e natyrës, një emet e gruas, por Perëndia na ndryshon. Zoti e bën veprën te ne kur ne duam t'i pëlqejmë Perëndis, Perëndia na ndryshon. Kështu që ajo që thot apostulli, të mos jemi shpifse, thashe themegjie, të mos flasim atë që nuk duhet folur, por që secila të përmbush detyrën e saj. Kur ne i kuptojmë mirë këto gjëra, Perëndia na ndihmon, na ndryshon dhe ai do t'i vendos gratë të punojnë dhe t'i shërbejnë, sepse Zoti e ka thënë, Perëndia e ka thënë. Mirë, ndoshta po ashtu disa gratë të reja që kanë fëmijët e tyre të vegjël, Zoti do të thoshte derisa të rrisin fëmijët e tyre apo jo. Pasi të rrisin fëmijët, atëherë do t'i vendos të punojnë në ki
kish më parë jo, sepse atëherë një grua me fëmijë të vegjël dhe këtu në foltore duke predikuar, duke kujdesur për kishën dhe fëmijët vetëm në shtëpi, jo. Perëndia është i urtë, pra Perëndia është i ditur, kështu që puna e gruas gjithmonë do t'jetë pak më ndryshe nga e burrit, por gjithsesi Zoti tha se ai do t'i jepte dhunti si burrit ashtu dhe gruas, të njëjta dhunti, të njëjtën punë, sepse të dy mund ta bëjnë punën, t'i shërbejnë Perëndis, të ungjillsojnë, të mësojnë. Perëndia gjithashtu u jep, do t'ju jap grave gjithashtu mbështetje për të bërë mrekulli, të gjitha këto gjëra Zoti do t'i jap. Por gjithçka në kohën e vet dhe të lexohet shumë Bibla dhe të jemi të përkushtuar dhe të ndryshojmë, të fillojmë të ndryshojmë dhe do të shohim se si Perëndia po do t'ju përdor. Mirë vëllezër dhe motra, le të ngrihemi në këmbë dhe do t'i këndojmë Zotit një kor që thot: tani është koha vëllezër të zgjohemi nga dembelizmi, nga gjumi. Dhe të fillojmë të kërkojmë gjërat e Perëndis, të kërkojmë gjërat shpirtërore. Tani është koha vëllezër, le të këndojmë dhe pastaj do t'i lutemi Perëndis ton. Mis hermanos, levantarnos del fatal y largo sueño, despertarnos y llevar a toda criatura el mensaje de paz y salvación. ¿Quién irá? ¿Quién irá? ¿Quién la luz les llevará? ¿Quién irá? ¿Quién irá? ¿Quién testigo fiel será? En la viña son pocos los obreros. ¿Quién irá a su viña hoy? Yo iré, yo la luz les llevaré. Yo iré, yo testigo fiel seré. En la viña son pocos los obreros. Yo iré a su viña hoy. Ya es tiempo, mis hermanos, levantarnos del fatal y largo sueño, despertarnos y llevar a toda criatura el mensaje de paz y salvación. ¿Quién irá? ¿Quién irá? ¿Quién la luz les llevará? ¿Quién irá? ¿Quién irá? ¿Quién testigo fiel será? En la viña son pocos los obreros. ¿Quién irá a su viña hoy? Yo iré, yo la luz les llevaré. Yo iré, yo testigo fiel seré. En la viña son pocos los obreros. Yo iré a su viña hoy. I përlëvduar, i plot fuqishmi, Ati i shenjtë, të falenderojmë Zot në këtë mbrëmje. Faleminderit për reflektimin e fjalës tënde të shenjtë. Faleminderit Zot që na mëson, na ndihmon të vazhdojmë të ecim përpara. Na jep urtësi, zgjuarsi të gjithëve, na jep njohuri që të mund të kuptojmë mirë rrugët e tua, të bëjmë vullnetin tënd, të pëlqejmë në çdo gjë, që të mund të marrim të gjitha bekimet e tua shpirtërore dhe që ti të jesh Zot duke na përgatitur, duke na mbushur me fuqinë tënde, me hirin tënd, me mbështetjen tënde për të dalë për të punuar, për t'i treguar botës, njerëzve që ti ekziston dhe që ti je një Perëndi i fuqishëm, një Perëndi i gjallë, që shfaqesh dhe që këtu ne jemi përpara teje dhe përdoremi nga ti si instrumenta, Zotim, si instrumenta në duart e tua për shërbimin tënd Ati i shenjtë. Na ndihmo Zot, na jep atë urtësi, ato aftësi që të mund të kuptojmë mirë rrugët e tua, të kuptojmë mirë këtë fjalë tënden, ungjillin tënd të vërtet, ungjillin tënd të pastër. Faleminderit Ati im, dhe në këtë mbrëmje të kërkoj Zot të shtrish dorën tënde të fuqishme dhe që ti t'jesh duke hequr çdo sëmundje,
çdo sëmundje fizike, çdo dhimbje në trupat e njerëzve që ti jesh duke shëruar nga koka deri te këmbët, duke shëruar ata persona që janë të sëmur, që kanë mungesa dhe dobësi fizike dhe që ti jesh ti, Zot, duke bërë mrekulli dhe duke çliruar po ashtu dhe duke hequr gjërat që i mbajnë të lidhur shpirtërisht, zinxhirët, prangat e djallit, duke hequr mallkimet e djallit, duke hequr çdo gjë të keqe, çdo vuajtje, çdo hidhërim, çdo trishtim. Hiq të gjitha këto, Zoti im, shtrije dorën tënde, ti je ti duke bekuar gjithsecilin në këtë vend dhe po ashtu në ato vende ku shohin këtë video. Fuqia jote, Zoti, je duke u shfaqur në zemrat e njerëzve, që ti të shohësh qëllimin e çdo personi kur e shikon videon, sepse çdo person, nëse ka qëllim të njohë rrugët e tua, të mësoj nga ti, nëse e ka zemrën të përgatitur, ti do ta bekosh. Dhe ti do t'i ndihmosh dhe do të bësh mrekulli dhe shenja dhe do t'jesh duke përmbushur çdo kërkesë dhe duke ngushëlluar dhe duke dhënë dëshirat e zemrës, sepse videoja nuk ka asnjë fuqi, por ti, Zoti im, je ai që shikon zemrën e çdo personi, besimin që personi ka tek ti. Faleminderit, Zot, dhe Perëndi plot fuqishëm, në emrin e lavdishëm të Jezu Krishtit, birit tënd të dashur, Zot, gjithmonë ti kërkojmë këto gjëra që ti, Zot, jesh duke u shfaqur çdo ditë më shumë në mesin ton. Bekoje gjithë kishën tënde në përgjithësi, bekoj të gjithë vëllezërit dhe motrat këtu në këtë vend, bekoj të gjithë dhe çliroj dhe jepu gëzim dhe ngazëllim dhe mbushi me fuqin e frymës së shenjtë, jepu dhuntit frymërore dhe aftësoj, Zot, për shërbimin tënd. Faleminderit atë, bekoj, Zot, në emrin e Krishtit Jezus. Amen. Për të qoftë lavdia, nderi dhe përlëvdimi tani dhe përjet, lavdi Perëndis ton. Shumë faleminderit vëllezër dhe motra, shumë faleminderit. Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft. Shihemi së shpejti. Faleminderit.